Mirë mbrëma të gjithëve dhe mirë se takohemi në argument. Këto argumente sontëm do t'ja kushtojmë arsimit, respektivisht reformave të cilat i ka paralajmëruar Ministria e Arsimit dhe Shkencës për të përmirësuar, gjithmonë si që thonë nga kjo ministri, cilësin e arsimit në përgjithësi në Maqedoni. Ne sonte do të fokusohemi të shtjelojmë shumë çështje. Për mes argumentit, çështje këto të cilët sigurisht që na preokupojnë të gjithë ne, qoftë si shoqëri, qoftë si prindër, qoftë si elitë politike apo intelektuale, sepse bëhet fjalë për arsimimin dhe edukimin e gjeneratave të reja, gjeneratat të cilët janë edhe shtyllë e kësaj shoqërie. Për të diskutuar mbi këtë temë, në studio e sonte, panelist është zëvendës Ministri Arsimi dhe Shkencës, zoti Arber Ademi. Mirë mbrëma, zoti Ademi. Mirë mbrëma, mirë sëgje. Nga ana ime tjetër është kryetari i Lashit, zoti Nui Dardishta. Mirë mbrëma, zoti Dardishta. Apo ndryshe lidhja arsimtarve shqiptarë të Maqedonisë. Muharrem Xhezairi, pedagog, magjistri pedagogjisë. Mirë mbrëma, zoti Xhezairi. Mirë mbrëma, faleminderit. Dhe profesori universitar, Bashkim Ziberi, mirë mbrëma, zoti Ziberi. Mirë mbrëma. Jeni profesor në shkencat, le të themi, deficitare në Maqedoni, në lëndën e fizikës, nanoteknologjia. Ndoshta do të ashtjelloni pak në brendi të këti emisioni, çfarë nënkupton kjo, dhe pse është një nga lëndët më të rënda, le të themi, që nuk preferohet edhe shumë për të studiuar, edhe pse kemi nevojë për kuadrat të tilla, edhe njëherë mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në argument. Zëvendës Minister, do doja të filloj me ju. Fillimisht, unë ju falenderoj për transparencën tuaj, jo vetëm sonte, por edhe radhëve të tjera sa herë që kemi pasur nevojë si media për të na dhënë deklarata që ofshin të shkurtra për brenda ditës, edhe pse keni aktivitetet e juaj dhe jeni të zënë, sepse keni paralajmëruar reforma të thella në sferën e arsimit, të shpresojmë se do jeni transparent deri në fund të mandatit tuaj, por fillimisht të shpresojmë se do e mbani mandatin deri në fund, mandatin 4-vjeçar, dhe nuk do të dëshironi ndoshta të shkoni në ndonjë pozitë pak më të lartë edhe nëse ju ofrohet, sepse keni marrë përsipër një barrë e cila është jashtëzakonisht shumë e madhe. Ballafaqoheni me një grumbull problemesh komplekse të cilat janë trashëguar ndër vite në sferën e arsimit. Dhe a do t'i qëndroni deri në fund? Fjalës së dhënë se do të reformoni arsimin me theks arsimin shqip. Faleminderit për pyetjen. Natyrisht se arsimi është një nga sferat më senzitive, më komplekse në të gjithë arealin shoqëror dhe politik, meqense prek pothuajse çdo shtëpi, çdo familje e cila ose ka ndonjë nxënës apo student ose ka ndonjë të punësuar në procesin arsimor. Pra, edhe pozicionin që më është besuar, pra i zëvendës ministrit për arsim dhe shkencë, unë e shikoj si pozicion me përgjegjësi të madhe dhe si të tillë edhe kam të pranuar, por duke pas parasysh edhe sfondin akademik, duke pas parasysh se unë drejt për drejt jam i kyçur në procesin arsimor, në arsimin e lartë, jam mësimdhënës docent në fakultetin juridik të Universitetit të Tetovës, në cilën fakultet kam qenë pra që nga viti 2009 i kyçur si bashkëpunëtor apo asistent. Kjo më ka ndihmuar që të jem në rrjedhje, të jam në një farë mënyrë apo tjetrën pjesë e zhvillimeve në arsim. Megjithatë, do të ishte jo korrekte po të thoja se të gjitha problemet, të gjitha sfidat, të gjitha situatat i kam të njohura paraprakisht, prandaj duke qenë i vetëdijshëm për situatën dhe përgjegjësitë me të cilët do të duhet të ballafaqohem. Me bashkëpunëtorët e mi që nga dita e parë kemi filluar një skanim të gjendjes së përgjithshme në të gjitha hallkat e arsimit, qoftë arsimin fillor, të mesëm, arsimin sipëror dhe në vetë shkencën. Dhe sigurisht se ka probleme, sigurisht se ka sfida, sigurisht se jemi duke u përballur me situatat të cilat kërkojnë përkushtim, kërkojnë seriozitet, kërkojnë angazhim, gjithmonë duke tentuar që të gjejmë zgjidhjet më të mira për të njëjtat. Ne jemi të vetëdijshëm edhe panelistët këtu jo rallëherë, por kanë shprehur ankesa se niveli në arsim ka rënë me çka në pjesën më të madhe fatkeqësisht kjo edhe qëndron.
Por, pra më një farë mënyre po pranonin se reformat e drejtanishme janë të dështuara. Unë po theksoj se ka sfida, ka probleme, ka ndoshta ndonjëherë edhe devijime të theksuara në zbatim, në aplikim, por qeveria e Republikës së Maqedonisë dhe ne si Ministria e Arsimit dhe Shkencës gjithmonë jemi duke shqyrtuar dhe po marrim vendime në kornizat asaj që është e mundshme dhe që është reale. Pra, qëllimi jonë është i qartë, përpjekjet tona janë në drejtim të krijimit një sistemi arsimor bashkohor, prandaj kemi propozuar dhe kemi ndërmarr aktivitete konkrete në drejtim të propozimit të zgjidhjeve ligjore, të cilat besojmë se janë korrelacion me kërkesat dhe nevojat në arsimin e këtushëm. Po ajo që ka kërkojmë ne dhe që ka mbetemi maksimalisht të përkushtuar, është partneriteti sinqert me të gjitha ata të cilët jenë të kyqur në procesin arsimor, në mënyrë që të arrim dërë të zgjidhjet të cilët janë të qëndrushme, zgjidhjet të cilët janë funksionale dhe zgjidhjet të cilët do të përmirsojnë djendjen. Natyrisht ajo qëllimi, pra si që dhe theksova, është i qartë, sistem arsimor cilësor me kushte cilësore, i cili do të prodhoj gjenerata të suksesshme me njohuri të thelluara, jo me njohuri superfaqësore në të gjitha fushët të cilët ata studiojnë, pasi që jemi të vetëdijshëm se Maqedonia, vendi ynë, ka ndonjë resurs. Po, janë vetëm ligjet që mund të ndikojnë në përmirësimin e cilësisë arsimit, apo jemi edhe ne si implementues të ligjit, qoftë si arsimtar, si shoqëri, si prindër? Unë mendoj... Pra, sa është kjo pjesa interaktive e theksuar në shoqërinë tonë, sepse fëmijët tanë, nëse i krahasoj me fëmijët nga Kosova apo nga Shqipëria, sikur janë të ngujuar para dikujt dhe nuk druajnë të flasin, nuk guxojnë të flasin, pse nuk ekziston ky interaktivitet, ku është fajti, ligji? Çka dikujt mia prej ligjit? Sigurisht se me ligje, sado që të janë të mira, sado që të përmbajnë zgjidhje të mira, e dispozitat mira, faza më e vështirë dhe më e rëndësishme është vetë implementimi e atyre me dispozitave ligjore. Sado që të sjellim akte ligjore, nën ligjore, dokumente, strategji të rëndësishme, jo vetëm në arsim, po në cilën do qoftë sferë, në qoftë se nuk gjenë zbatim, në qoftë se ato zgjidhje nuk janë reale, nuk përkojnë me nevojat, specifikat dhe karakteristikat e vendit dhe shoqërisë, sigurisht se nuk do të mund të japin efektin e tyre. Po ne ballafaqohemi me situatën me cilën ballafaqohemi, në të kaluarën të gjitha punët të cilët janë bërë, nuk janë edhe për të kritikuar të gjitha, janë bë punë të mira, janë bë edhe punë të tjera të cilat nuk i kanë dhënë rezultatet, nuk i kanë dhënë atë efektin i cili është pritur, por ne besojmë se duke pasur një infrastrukturë ligjore bashkohore, edhe duke besuar se investimi të këtë rinjtë, investimi të këtë njohurit, ide dhe inovacionit, është i vetmi mekanizëm që ne mund të konkurojmë në botën globale, tentojmë që ta përmirësojmë situatën në vend. Me gjitha të, sa i përket asoj se a do të rrim, sa do të rrim, a do të jemi dhe në fund të mandatit, unë besoj se kjo është pjesë politikave kadrovike të çdo subjekti politik. Jo, nëse ju jepe shansi, le themi për ndonjë avancim për pozita më të larta, a do ta kishit lënë Ministrinë e Arsimit? Me gjitha të më lejoni... Sepse deri më tani, Ministrinë e Arsimit ka pasur shumë emrime, shkarkime, riemrime dhe se cili për interesat e veta personale, ndoshta edhe pse ka premtuar shumë për cilësinë e arsimit, në një farë mënyrë është larguar. Kemi shumë rastet e tila, kemi shumë shembuj tani. Shumë ministra ka ndruar ajo ministri, shumë zëvendësa ka ndruar. A do të ambani fjallën dhe rinë fundë? Pajtojmë, kone e fundit ka pasur lëvizje e ripozicionime të caktuara edhe në kuadrët Ministrisë Arsimit dhe jo vetëm në kuadrët Ministrisë Arsimit, por këtë e shikoj si pjesë e politikave kadrovike të cilat ndërtonë gjdo parti politike edhe subjekti politik cilin une përfajtësoj, ka një politik kadrovike të orientuar në drejtim të angazhimit, kuadrit më të mirë të mundshëm të cilin e ka në dispozicion,
të angazhimit atyre njerëzve tek të cilët ka besim, ka edhe posedojnë kapacitete, vlera, virtyte, afinitete për të quar për para për caktimet programore politike. Kur jemi të subjekti im politik, më këtu më duhet të kësoj se në vazhdimisht bëjmë analiza, organizojmë dhe bëjmë sondazhe, anketa, marim parasysh cilësit personale të individve që i kemi pjesë të subjektit dhe jo vetëm pjesë të subjektit, po edhe nga shoqëria civile, edhe nga komuniteti akademik prej ku edhe unë vi, marim parasysh angazhimin personal të gjithë se cilit, por jo rallëherë marim edhe vendime strategjike kur jemi tek politika kadrovike. Po pavarësisht se kush ku e mërohet, në cilin pozicion, aja qka është rëndësishme, besoj se edhe opinioni e ka vlerësu dhe jep besim Bashkimi Demokratik për Integrim, është ajo se ne kemi projekt qartë, kemi koncept qartë, agent qartë për cilin do qoftë institucion të cilin e kemi në kompetencë, e kemi marë për sipër dhe për përgjithësi që ta drejtojmë, jo vetëm institucionën në nivel qendror, po edhe në nivel lokal pra komunat, dhe nga këto parime në të vepruar, asë që dëshirojmë pas profesionalizmi nuk në lejon që të shmangemi, pra ndaj këtu ku jemi, mbetemi maksimalisht të përkushtuar dhe vëmendja jonë do tjetë maksimali në këtë drejtim që të shënojmë rezultate në partneritet për ritheksoj edhe njëherë me të gjithë ata të cilët janë të kyqur në halkat asimor. Pa tjetër, dakart, shohim sepse unë gjithmonë të them vepra është fundi i veprës është ajo që zbukuran veprën, shohim. Kemi ko, do të ako misërish, para se të vazhdoja me ju, zotin Ui, do të desha pak me zotin Muharem, sepse është pedagog dhe gjithmonë flasim, zotin Gjizairi, për pjesën e cilësis arsimore, po sikur e kemi harruar atë pjesën edukative, sikur nuk eksiston as shkronja e prej edukatives. Kjo është shumë e theksuar, sepse pjesa edukative në përshkolla e në zonës vetanë është shumë e zbehur kohëve të fundit. A jeni dakord apo jo? Unë fillimisht do të doja të falenderoj ministrin për prezencën e ministrit në këtë debatë, për faktin se të ne punëtorët e arsimit fillor është krijuar bindja se sa herë që modifikohen, rishikohen dhe ndryshohen korniza e programit mësimor nacional, sikur nuk meren parasysh vërejtjet tona, sugjerimet tona, ndo njëherë edhe propozimet tonat që gjithmonë vinë nga praktika mësimore. Marë në përgjithsi, ku do në botë, kornizën e programeve nacionale mësimore e ndërtojnë ministrit përkatëse me organet që i shoqërojnë ato, si që është në rastin konkret, edhe ministri Biroja për Zhvillim të Arsimit me sektorët tjerë. Me arsjetimin se ata e dinë më mirë se çka duhet të mësojnë nxënësit dhe kur duhet të mësojnë nxënësit. Procesi edukativo arsimor dhe kërkesat programore duhet të kenë edhe funksionin edukativ. Po pra. Që nga momenti kur fëmiu hinë shkollë e deri në momentin kur e përfundon shkollën, orarin mësimor. Ekzistojnë shembuj të ndryshëm në botë sa i përket kornizës programore që ka të bëjë edhe me funksionin edukativ. Unë sa për ilustrim po përmendi një shembull që vinë nga Uelsi i Anglisë. Arsimtarët deri në vitin 1989 nuk bisedonin për programet mësimore. Ekskluzivisht procesin edukativo arsimor e bazonin mbi nevojat individuale të fëmijëve. Kishte ca kërkesa nga pushteti lokal për të realizuar disa përmbajtje tematike mësimore, mirë po këto kërkesa nuk kishin bazë ligjore. Disa arsimtarë të cilët punonin në shkollat që njiheshin në publik si shkolla jo cilësore, për shkak të metodologjisë për zgjedhur të realizimit procesit edukativo arsimor, ato shënonin rezultate shumë të mira. Por ne këtu nuk jemi Angli, zotë e Gjizajin. Vetëm një moment për të ndërlidhur me këte që të ndodhë këtu. Andaj u hapë një debatë se qka duhet bërë në Uelsit Anglis. U bën hullumtime se i përket programeve procesit edukativo arsimor, u zhvilluan debate nga më të ndryshmet, u bë vlerësimi i brendshëm, vetë evaluimi i brendshëm dhe vlerësimi integral që realizohen nga jashtë. Kështu që erdhen në përfundim se të gjitha këto rezultate nuk janë si pasoj e ndonjë programi mirë të organizuar,
po janë rezultate të rasit. Dhe për herë të parë, në vitin 1989, u bë korniza e parë programore nacionale e bazuar edhe në regulativën ligjore. Për 10 vite ajo ndryshoi, u modifikua, u plotësua, arritën që në kuadër të sferës së leximit dhe shkrimit gjuhësor dhe matematikor të inkorporojnë edhe disa strategji shumë të rëndësishme që sot janë aktuale dhe që frymojnë dhe japin rezultate, ato janë. Si e mësojnë nxënësit atë çka duhet ta mësojnë dhe pse e mësojnë ata? Arsimtarët dhanë një mund shumë të madh, po ti rishikoni sot programet mësimore të UELS-it të Anglisë janë shumë të kapshme për nxënësit, frymojnë në përshkollat ku realizohen dhe padyshim japin rezultate pozitive. Në qoftë se e vështrojmë realizimin e procesit edukativ arsimor në shkollat tona, gjithnjë flas nga praktika, do të vërejmë se vëmendja gjithë opinionit publik këtu tek ne është e orientuar më tepër ka programi mësimor se sa nga nxënësi. Dhe këtë po ta matim në peshoren didaktike, ju bëhet një padrejtësi grup moshave të caktuara pa fajin e tyre. Dhe fitohet përshtypja se sikur programi mësimor në njërën anë dhe në anën tjetër nxënësit lëvizin në diskaje të ndryshme. Kjo padyshim që reflektohet edhe në mos suksesin e tyre. Programet mësimore të cilat ndërtohen për nxënësit nuk ndërtohen ato as për ministrin, as për zëvendës ministrin, as për pedagogun e shkollës, as për bashkëpunëtorët profesional, as për drejtorët. Ato ndërtohen për fëmijët dhe në qendër duhet të kenë fëmijën. Në qoftë se mund të flasim për programe efektive mësimore, ku përfshihet edhe procesi i edukatës, i arsimimit, i aftësimit, i njohjes, i kuptimit, i zbatimit të këtyre njohjeve, atëherë duhet të kemi parasysh se kërkesat programore duhet të jenë në harmoni me karakteristikat psikofizike të zhvillimit të fëmijëve, në harmoni me nevojat e tyre dhe duhet marrim parasysh kushtet reale në të cilat fëmiu rritet, zhvillohet, mëson, edukohet, luan dhe karakteristikat mjedisore ku gjendet shkolla e tyre. Në qoftë se njëra prej këtyre do të mungonte dhe nuk do të hiqin në harmoni të plot, atëherë ne do të bisedonim për një pabarazi. Në qoftë se gjithnjë e më tepër do të kishin qenë këto të harmonizuara dhe të gërshetuara njëra me tjetrën, figurativisht do të shprehesha se plani nxënësi dhe programi mësimor duhet jenë në qendër dhe do të simbolizonin diellin, ndërsa rrezet e diellit do të ndriçonin çdo satelit që është rreth. Në këtë mënyrë ne do të krijonim një vizion të qartë. Shkolla do të krijonte për veten e vet dhe për nxënësin, se sa ne të krijojmë një vizion për shkollën dhe nxënësin. Pastaj duhet shihet edhe sa autoritetet ndërtuese të programeve mësimore lejojnë një fleksibilitet konform karakteristikave të shkollave tona. Në qoftë se programi mësimor që paraqet një dokument standard mund të realizohet në një shkollë qendër këtu në 10%, a thua valli njëti program mund të realizohet në një shkollë periferike në komunë të Likovës. A thua valli ki program mësimor mund të realizohet në një shkollë periferike në komunë të Harcës e kështu me radhë. Prandaj, standardet duhet të jenë të njëjta për të realizuar programet që janë në diskutim publik tani më, programi mësimor për klasë parë, duhet të ketë parasysh gjitha këto që mos të vendosim në pozitat të pa barabarta nxënësit, a kjo nënkuptohet në qoftë se shekullin e kaluar ka qenë motoja kryesore nxënësit të memorizojnë faktet të cilat i shpjegoni, sqaroni, ligjëroni arsimtari, tash duhet t'i përgatisim nxënësit të njohin, të kuptojnë fenomenet, të zgjidhin problemet, njohje që i kanë të arrin t'i zbatojnë në praktik, dhe vetëm në këtë mënyrë ne do të mundnim të përgatisnim nxënës të cilët do të kishin kompetenca gjuhësore, matematikore, digjitale, qytetare, kompetencën mjaft të rëndësishme të mësuar gjatë gjithë jetës. Për faktin se 70% diku ka dëshënime që do e shoqërojnë këtë shekull për vendet e punës akoma ne nuk i kemi të njohur. Në qoftë se mësimdhënja respektivisht programet që i kemi ne
nuk korespondojnë me ekonominë e tregut, atëherë besoj se të gjitha këto lëvizjet që po i bëjmë mund të jenë lëvizje jo efektive dhe jo cilësore. Në qoftë se bazohemi mbi parimet dhe principet mbi të cilat ndërtohet një program efektiv, atëherë është punë e lehtë për të realizuar nga ana e arsimtarëve, punëtorëve të arsimit e kështu me radhë. Shumë, zoti Ziberi, shumë detaje na shtjelloi nga praktika e mësimdhënies në Britaninë e Madhe, zoti Xhezairi, megjithatë ne jemi këtu në Maqedoni. Dhe tani a kemi në fokus gjithmonë nxënësin apo jo? Zoti Xhezairi foli gjithmonë në kohën e ardhme, si duhet të jetë, si duhet të jemi dhe kështu me radhë, por nuk thas një fjalë për tani, sot, si jemi ne, që të lidhemi me të ardhmen apo me të kaluarën. Duhet të kemi një mes. Po, së pari edhe unë shërzej rasin që falenderoj për ftesën dhe për emisionin debativ. Thjesht i përgjigjem për momentin, nxënësi nuk është në qendër të vëmendjes reformave që janë bërë deri tani. Dhe shpresojmë që në të ardhmen të vendosë nxënësi pikrisht në qendër të vëmendjes, ashtu si që elaboroj edhe zoti Xhezairi. Nga në tjetër është e vërtet, ne nuk jemi në Vels, jemi këtu ku jemi, me kushe që kemi. Po të shofim ato mundësin e fleksibilitetit në realizimin për shembull programe muslimore. Tani, nëse për shembull unë në fshatin tim nuk i kam të njëjtat kushte si në qytet, unë fëmijët e mi do i qenë në qytet. Do insistoj me çdo kusht, fëmijët e mi talon shkollën e fshatit, shkojnë në qytet atje ku janë kushtet. Prandaj duhet tentojmë që kushtet për zbatimin e programeve mësimore aty ku janë fëmijët, aty të realizohen, ato kushte aty të ndërtohen. Juve më bëni përshtypje e fjala që tha në fillim që fëmijët tanë janë më të ngujuar, do më thonë, në raport me tjerët, veçanërisht për të krasojnë për shembull edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Unë shpeshtu të thëjnë Shqipëri, kemi familje shumë të njohura atje, takohemi me fëmijët bashkë, lozin fëmijët, dhe e vërej unë mënyrën se si komunikojnë fëmijët atje. Ata kanë zhvilluar një sens të tillë të komunikimit për një arsye tjetër, sepse e kanë ndjekur arsimin parashkollor. Neve po diskutojmë për arsimin shkollor, për klasat e para, por për fat keq nuk diskutojmë për arsimin parashkollor, që për mendimin tem është shumë i rëndësishëm që fëmiu të kyçet pastaj në klasë të parë, në ato 4 orët që i kemi bërë tani me 90 minutë, diçka e tillë, besoj nëse si jam gabim. Po, do të flasim për ato reforma. Domethënë tani fëmiun tu ndajtur gjithë ditën në shtëpi dhe për një herë i themi një shtator, hajde shko në shkollë, tani edhe do ndeshësh me lëndët e gjuhës, shkencave ose të natyrës në përgjithësi. Pra, për të ardhur deri aty fëmiu duhet të përgatitet. Ndryshe është edhe ka dhe studime, ka dhe statistika edhe këtu tek ne që ka me të vërtet dallim ndërmjet fëmijëve që kanë ndjekur shkollimin, atë edukimin parashkollor, dhe atyre që për një herë është ndeshen me shkollimin fillor, pa mos ndjekur fare atë parashkollor. Kjo është besoj një element i rëndësishëm që edhe i socializon fëmijët në kohën e sotme të digitalizimit të ndejturit gjithkohën para televizorit, para telefonave dorës ose iPad-eve e kështu me radhë, edhe i përgatitën për arsimin fillor kur fillojnë në klasë të parë për këtë pjesë. Është problem, zotë Ziberi, sepse në viset rurale sidomos, ka munges të theksuar të kopshteve dhe jo gjithmonë prindi mund t'ja ofroj fëmiu të vetë shkuarjen në kopësht. Ne kemi munges të theksuar, ne kemi munges të theksuar edhe në zonat urbane, mos i kemi në zonat rurale, se në zonat rurale asë mos e diskutojmë njëherë këtë pjesë, por neve kemi në zonat urbane këtë problem, ka tre akt. 1, 2, 3, 4 qerë dhe shtetërore janë gjithë të tovën, qytetën e të tovës. Edhe luftojmë vazhdimisht se kusht i qoj. Unë 6 mujë para se të këthejmë prej Gjermanie, kam tentu të rezervoj vendin aty për djalin për të qunë qerë. Për të paguar 6 mujë për para? Për jo për të paguar, po duhet të shfrytëzojsh të gjitha mundësit për të siguru një vend aty, se që është e pagesës realisht është nuk është aqe lartë, paktën për mendimin tim. Po me gjitha të nuk ke vend. Duhet me rezervu me ko, edhe prindet nëse janë në punë, pastaj do të detyrosh fëmijën ta kombinosh atje me ndonjë familjar që të kujdesen se s'ke. Pra, tu është ku duhet të investohet më shumë ti në arsimin parashkollor për të ardhur në arsimin fillor. Te arsimi fillor, kur jemi në përgjithësi, te reformat në arsim në përgjithësi,
nuk mjaftojmë vetëm programe si dimore. Deri më tani, që kanë filluar, nuk kanë përfunduar, fillojnë dhe të tjera, nuk përfundojnë, dështojnë? Jo, nuk do të kisha thonë që gjitha reformat kanë dështuar. Neve diskutuam para praktikisht pak së bashku atë, mënyra e implementimit të metodave të reformave ndonjëherë është e gabuar. Unë për mu, për mendimin tëmë, për shembull, reformat që janë bërë në 8 vitet, 10 vitet e fundit, nuk do t'i kisha hedhur të gjitha. Unë jam i thar i librave që e nxisin kreativitetin tek nxënësit. Po, për fat keq, nuk është vetëm kreativiteti i nxënësit, po duhet jetë edhe kreativiteti i profesorit, i mësimdhënësit, i arsimtarit, t'ja shes atë kreativitet, t'ja shpjegoj nxënësit ato që ka në libra. Dhe këtu besoj që kemi ngecin më të madhe si pas mendimit tim. Kush e di çfarë reforme të bëjmë neve? Nëse nuk i kemi profesor, arsimtarët, mësimdhënësit, profesorët në përgjithësi të përgatitur dhe të gatshëm edhe ata të adaptohen dhe të kyçen në realizimin e këtyre reformave, do të dështojnë. Edhe këto tanishme do të dështojnë. Po nuk pati gatishmëri, programe të veçanta, të nxitjes dhe të kyçjes së mësimdhënësve, arsimtarëve në këto reformë. Zoti Dardishta, ju gjithmonë thoni se qëllimi është i përbashkët, të kemi një sistem cilësor të arsimit, por mënyra se si do të arrijet deri aty është e ndryshme. E kësaj radhe, qa mendoni ju si lash? Jeni optimist apo nuk jeni optimist se do të kemi diçka të realizueshme dhe të nxjerrim rezultate konkrete nga gjithë këto reforma? Për ftesën dhe për këto panel diskutues këtu që janë të proces të arsimor, pra që për cilë në arsimin, dhe ne gjdoher i kemi përkra reforme, se gjdoher kemi mendu se do të ketë ndryshime, dhe gjdoher në ashton se reformet vinë, ja si kur përmendë kolego, jo prej Velcit, jo për prej këtu, apo prej ati shteti kemi mirë, po gjdoher si duket ajo ka ardhen vetëm një reforme, ka ardhen vetëm për të, vetëm për të qëqu se diri ku po arrinë, ku është sa peshojnë fëmijët, sa peshojnë mësimdhënës dhe kështu me radhë. Dhe gati se të gjitha reformat kanë dështuar, mirë po, po pse kanë dështuar? Këtu duhet që ndahet procesi njëri, edukativ arsimor, ndahet infrastruktura, kushtet për mësim. Duhet të jenë kushtet të barabarta. Kushtet të barabarta nuk i kemi. Po, nuk i kemi. Nuk i kemi. Po nuk mundesh reformën me realizu programin, programin cilin do program, që ishte i Cambridge-t, apo cilin, ose tash programet klasa e parë që thuhet, a i nuk mund të realizohet në qofse nuk ke kushtet, nuk i ke shkollat e njëta, si dhe mos shkollat me mësim në gjunë Shqipë, shkollat në urbane, mere Shkupin, se mere Kumanovën si qytet, pa dhe Tetova si pjesë. Zdo të flasim për Kërqovën, për fshatra Tetova, se kur nuk ka, ku themi kanë mësojtore të mjaftueshme, nxënës kanë më pak, kolumi nxënës është më pak se 20. Për një tekst të Cambridge-it për filloristët. Për filloristët, unë kom rastisur shpeshherë që vetë arsimtari nuk e njeh, librin nuk e kupton dhe nuk din t'ia shpjegon fëmijës. Dhe tani ku është problemi këtu? Problemi është se nuk është analizuar. Kanë mungu seminaret, kanë mungu përgatitjet, nuk kemi kuadër të mirëfill, çfarë është problemi? Kretështë nga pak, kretështë nga pak, mirë po, tekstet e Cambridge-it, ashtu si kur kanë ardhë, nuk e kanë vendin këtu. Pse nuk e kanë vendin? Nuk e kanë vendin se nuk ka lidhshmëri në mes librit, në mes detyrave, në mes, nuk është e lidhshmëria. Kështu që në atë tekstet, ne mund themi, shumica themi se arsimtarët si kemi të pregaditur. Jo që janë, kemi të pa pregaditur, por jo që janë këtë pa pregaditur, mirë por nuk mundet se aty nuk e ka të lidhshmërinë, detyrat nuk e kanë, si janë. Kështu që ai libër, ai tekst, vetëm se është bërë, ashtu nuk është bërë. Shembull, abetaria është të mësojnë shkonjat për mes lojës, apo? Po, mirë po. Dhe? Unë temë tekstin e Cambridge-it krejtë e kanë bërë. Unë për veti vetë personalisht kam bërë një analizë, prej klasëfarë dhe rëndë pesër, mu ma kanë pofru, edhe kam bërë atë matematikët, se vetë 27 vjetë kam bërë matematikë. Ju pyve sepse ju jeni i ftarë, sot të tërnishtë, ju jeni i ftarë i asaj që të kthehet mësimi klasik. Jo, unë ta të regoj gjenezën se... Mësimi 8 vjeqares, apo? E kam të regu nërë. Mësimi 8 vjeqares në kupton 20 minuta fëmiu të jetë pasiv dhe të ndëgjon arsimtarin në razes duke folur. Kjo është mësimi klasik. Po kretë këto mblidhen, ti ju thatë për tekstet e Cambridge, unë për të regoj, tekstet e Cambridge-it, për shemëll, Macedonia vetëm e ka marë, si kur kure gjenë
dikon rrugë atje e blen atje një gazetë dhe bjen edhe vjen këtu. Ashtu ka ndonë, ndryshe është Kembrigjin në Shqipëri. Se unë kam qenë në emision debativ me të njerin që anë me meti, kështu arsimi pakuj me të Shqipëris. Shqipëris i kanë marë 60 ekzemplar të Kembrigjit, prej aty i kanë përgjedhë 3 edhe kanë liju, një e kanë përpunu. Ne farës kemi përpunu, kur gjë neve në ka artë, për këthene, unë po e flasë këte prej trajnuzve, mësuzet që kanë qenë trajnu, që i kanë trajnu. Edhe kam pyet se unë vetë s'ka mujtë të ju një analize, përse nuk e kam pyet një trajnus, një ndërmësuset më të mira, i kemi këtu, i kemi në Shkup, i kemi që kanë qenë janë, edhe do të tëtë, aj nuk, do të tëtë është në shru, nuk do të tëtë është, ne nuk e shlefësojmë, kemë rigjim. Po të falë. Lutem, unë edhe në emision tjetër në televizion isha, një ditë, shko, shqeqone, kemë rigjim, si mësohet, dhe thëtë, si zbatohet sistemi kemë rigjit në Shkup, në kolegjin Maksimilian, këtu të Aleksandër Palasi, janë fmiton, shqiptar të qajirit kemi mjaftë në zanë shkollët mesme që ati e registruen. Gjënër, komplet e kanë Kembrigjin prej klasës parë dhe të deri në vitin e 4 që më barën në shkollët mesme. Kjetër Kembrigjë është, jetësh, tu janë shumë faktor, është faktori mësus, është faktori print, është faktori në zanës, janë programet mësimore, që të të është kontrolimi dhe të ne kemi bërë shkollën si faktikisht si kontrolim policor. Të po e them për herë të parë, e kam kërku vazhdimisht, se ne jemi edhe pedagog këtu e ditë, ne kërkojmë byra e zhvillimit të ekipot me këshilltar pedagogjik, ti këshillojnë mësimdhënës të shkojnë në shkolla, jo inspektorët, inspektorët është një landë, a nuk mund çdo landë të apërcjellë në shkollë të shkojnë, edhe ato çdo shkollë kur shkojnë inspektorët të thënë kanë ardhur me na dënu, se Ministria e Arsimit, kjo ministri që është. Po pse frigohen arsimtarët? Që 10 vite vetëm ka pranuar inspektor dhe edhe ato që kanë dalë këshilltar pedagogjik në pension nuk i ka zavendësu. Faktikisht neve na mungojnë edhe tash kontrollimi, do të thotë po them kontrollimi se gjatë kontrollimit nuk dënohet, por vetëm do të thotë i jepen këshilla. Kontrollimi edhe përpara ka qenë në 10 vjetrit e tim me një test bira e zhvillimit. Faktikisht dy teste i ka bërë, një ciklin e ullë, prejtë parë në delikatër, një me një test e ka caktuar në prilla për në marë që ka një landë, me atës krejtë shkolla ka qenë livizë dhe këtë kanë qenë pregatitur dhe deri javën e fundit nuk është ditë se kush do të testohet, si do të testohet dhe për atë ka pasë sukses, se krejtë kanë punu, çdo kund këshilltari ka vëzhgu, ose ka drejtori nëse e shef, diken e ka thirë, vetë drejtoria këshilltarin, tash është bërë këtë një sistem prej lartë, që tash është kjo mënyrë që përthe, vështirë të realizohet sepse prej nalë depërtojnë informatat, para kohë kanë me depërtu, ta është depërtojnë ku shkon inspektori, ose me bërë një test, si kërë kemi bërë për para, s'ka shansë ta është ta bërë se me një informatat. Te ne, kështu, në të fjallorin tërë, po themi se krejt partia, i ka se prej partijës, po dirigjohet nalë. A i normalet të njerës të asaj partijë që në pushtetë do t'hinë, po t'hinë në punë ato matë mirë që janë, ata që din të apërcjelin. Këtu që ne kemi probleme me kushtet, kemi me numërin e matë të nëzante, kemi probleme së kemi mësintore, shkolla shkatrupi, krejt janë grumbullu të ne, por edhe kuadri arsimor, kemi kujdes, kuadri arsimor, unë kam thanë veç, kuadri arsimor do të licensohet komplet për klasës. Nuk mu se edhim si e kanë kry, ku e kanë kry, a me t'jofshëm, a pat njofshëm, unë e kishim edhe një debat me Universitetin Nën Terezë, me rektorin e vjetë, kishim më një shkollë këtu, Fakultetit Pedagogjik, para krejt drejtora, a thar, ju lutem, cili drejtor në kini pyt njeve, cilin kuadrë me pranu, jësë i mësot. Dhe me thonë t'apysh, se në Fakultet Pedagogjik e kanë kry, shembol për e mara, edhe t'apysh cili është më i mirë, dhe të të, jo, kemi kriteriu më, vazhdimisht e kam thonë, se nuk mundet të refuzohet me notën mesatare 6, mësusi, se të refuzohet me notën mesatare 9, atë pranohet me notën mesatare 6. Lutem, ne nuk e kemi atë dhe nuk kemi dhe të këshildonë se sa dush, së pëtëm këshila, jo kontrol. Pastaj, kjo është sistemi i arsimit, mërën e ju në, po nuk javë jafin, se mund të mërën e ju në shkolla, sa mësimdonë se të mungojnë. Sa është mungesa mësim datë në shkollë, që nuk vjojnë farë, nuk vjojnë, a mungon me një jatë, apo pse, këtë drejtorin së gëzën me dënu. Për këtë qështje, po thotë zoti Dardishta, sepse duhet këtë rikualifikim të kuadrit arsimor, a i bje kjo në politikat e Ministrisë Arsimit. Qa me ndonë Ministrija Arsimit në këtë drejtim, ku është bo ajo lëmshi që nuk dim do të zbërthejmë dhe të shtjelojmë? A ka pasur kritika dhe a ka ende kritika të vazhdueshme lidhur me atë se sistemi arsimor është i politizuar, i partizuar,
apo nuk është imun ndaj ndikimeve me ndonjë bazë tjetër? Sigurisht se po. Këtë edhe nuk mund ta fshi edhe nuk dua ta fshi. Po cila është përgjegjësia e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës? Ministria e Arsimit dhe Shkencës është përgjegjëse në drejtim të krijimit të politikave të tilla të cilët e krijojnë një sistem arsimor imun ndaj ndikimeve të tilla, politike, partijake apo ndikime mbi ndonjë bazë tjetër. Mirë po, nuk mjafton vetëm Ministria e Arsimit dhe Shkencës ta bëjë një gjë të tillë. Duhet të funksionojnë të gjitha hallkat në kuadër të sistemit arsimor që dhe kemi. A funksionojnë zotë Ademi? Ju jeni shumë pak fare në këtë dikaster, po megjithatë keni informacion, sepse edhe vetë tha që në fillim se vini nga fella e profesorëve universitar, pra pak a shumë nga jashtë i keni ditur disa punë, kurse tani jeni drejt për drejt i kyçur aty. Fatkeqësisht nuk funksionojnë si duhet. Pse a kemi sistem arsimor indikuar nga politika? Po. Indikuar mbi ndonjë bazë tjetër? A kemi. Zoti Dardishta është në proces arsimor, të gjithë këtu zoti Gjesairi e zoti Ziberi jemi drejt për drejt të kyçur aty dhe këto ka shembuj të tillë, shembuj të këqinj, të cilët na bëjnë të rezultojnë se sistemi arsimor nuk është rezistent ndaj ndikimeve të këtilla. Mirë po, Ministria e Arsimit dhe Shkencës nuk e bën përzgjedhjen e kuadrit. Ministria e Arsimit dhe Shkencës jep pëlqime për hapjen e konkurseve, jep pëlqime për financime të reja, për vendet punës. Mirë po, nuk e bën përzgjedhjen e kuadrit. Këto ka institucione tjera, përgjegjëse, të cilët kanë për kompetencë ligjore, për zgjedhjen e kuadrit, edhe sigurisht se ato duhet ta kenë për obligim për zgjedhjen e kuadrit i cili është më i kualifikuar. Ne edhe sot jemi dëshmitar, pra kemi disa komuna ku tash është tejet aktuale çështja e largimit të profesorëve, çështja e largimit të mësimdhënësve nga procesi i punës, edhe pse me disa vite kanë qenë aktiv. Dhe arsyeja për largimin e tyre nuk është performimi jo i duhur, performimi i keq në procesin arsimor, të paktën ato që ka i kam përcjellur edhe në përmjet mjetëve të informimit, paktën edhe në basë asaj e cila na vjen në basë të parashtresave zyrtarisht të cilët i parashtrojnë drejtuar edhe tek unë personalisht edhe tek ministrja Deskoska. Pra, tash kemi punësime me kohë të caktuar. Për shtypja ime personale, po e them si mësimdhënës në universitet, si pjestar në procesin arsimor, a është zgjidhje, nuk është zgjidhje. Ajo është problem dhe mund të iniciojë probleme tjera. Mirë po ne, a mund të ndodhemi para situatave ku e kemi të domosdoshme të angazhojmë dhe një mësimdhënës me kohë të caktuar? Sigurisht se po. Mirë po kjo duhet të jetë përjashtim. Ndërsa rregulli duhet të jetë që të ofrojmë stabilitet, siguri të gjithë atyre mësimdhënësve të cilët janë të kyçur në procesin arsimor. Sepse vetëm stabiliteti dhe siguria e mësimdhënësit i mundson atij që edhe të në mënyrë kreative ta zhvilloj arsimin edhe ti përmbahet principeve të ti profesionale gjatë organizimit të orës dhe gjatë vlerësimit të nxënësve, respektivisht studentëve në arsimin sipërorë. Prandaj, me keqardhje po e them, çdo individ që mendon se është cenuar, janë shkelur të drejtat e tij, si mësimdhënës, mësues, arsimtar, profesor, e veçanërisht këtyre rasteve të fundit, të cilët janë aktuale në opinion për largime grupore masive nga procesi arsimor të mësimdhënësve, edhe pranimi disa të tjerëve. Leti i bëj apel, u bëj thirrje, i inkurajoj që ti drejtoni inspektoratit shtetëror të arsimit që të ndërmerë masa konkrete në drejtim. Pra, kemi institucion kompetent i cili duhet të ndërmerë veprime konkrete që sanoj një problem të caktuare, disa devijime të caktuare të cilët po na paraqiten në sistemin arsimor. Prandaj, pse në fillim thash se kërkojmë partneritet. Pak të nga ana ime, do ta kërkoj, në vazhdimësi. Partneritetin na mundëson neve që të gjejmë zgjidhje më të qëndrueshme. Vetëm një proces inkluziv, vetëm një proces gjithë përfshirës, ku do të angazhohen të gjithë,
ata të cilët janë të kyçur në procesin arsimor, jo vetëm institucioni Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, po edhe sektori civil, organizatat e përfaqësuesit e profesorëve, mësimdhënësve, nxënësve, studentëve e kështu me radhë në përpilimin dhe hartimin e zgjidhjeve më të mira të mundshme që përkojnë me specifikat tonë. Në këtë moment keni paralajmëruar reforma rënësore, po. Sa i jeni transparent, sa i keni të kyçurat të gjitha palët e nevojshme në këtë të cilat mendojnë se mund të kontribuojnë në reformimin e këtij sistemi, sepse si nga Sashku, Sindikata Arsimit dhe Shkencës, po. Por nga Lashi dhe nga shumë organizatat të tjera, Shashi, kanë argumentet e tyre që thonë se nuk janë të përfshirë dhe kërkojnë që edhe ato të kenë antarin e tyre në këto grupe punuese. Po, sa i përket reformave që i kemi bë publike dhe cilë janë pjesë e debatit publik dhe në vazhdimësi që do të pasoj debat publik lidhur me reformat në arsimin fillor, këtu më duhet të them se jemi nisur nga ajo se kemi pas kërkesa dhe ankesa të shumta si nga mësimdhënësit, ashtu edhe nga prindërit. Ne edhe sot këtu mund t'i konstatojmë, besoj se pajtohemi, se në arsimin fillor nxënësit po ngarkohen, po stërngarkohen gjërat të cilat edhe mund të thjeshtësohen, ne po aservojmë nxënësve në formën më të ndërlikuar, më të komplikuar, dhe kështu që nuk po japin ato efekt. Pra, hapi par i nxënësit në shkollë, në një ambient krejtësisht të ri, ka qenë dhe sot e kësaj dite është shumë stresues. Pra, kalimi nga kopshti, nga qerdhja, apo edhe nga shtëpia, sepse një numër është të saktë e që ka po e thotë profesor Ziberi, një numër të eti vogëli fëmijëve frekuentojnë të qerdhet. Kalimi, pra, prej aty, në shkollë, me plan programet ngarkuara, me testimet shumëta, me lënd të shumëta, me orë mësimoret shumëta brenda ditës, me detyrat shumëta të shtëpis që po reduktojnë thelpsisht në mas të konsiderushme kohën për të luajtur, pa, po i bën nxënësit rezistent, refuzues ndaj bankave shkollore, pa interesuar për mësim. Këtë po synojmë që ta ndryshojmë. Këtë po... Ju flitni si, në, si kur jeni këtu si profesor universitar, apo si mësimdhënës. Po ju pyes si zëvendës minister, politikë bërja, sa janë të kyçura të gjitha palët, sa jeni transparent dhe sa janë të kyçura palët në këtë reformim? Ka pasur grupu nus, i cili ka përgaditur këto ndryshime, edhe këto ndryshime nuk kanë hynë në fuqi, po këto ndryshime do t'jenë pjesë e debatit publik me të gjitha palët e interesuara. Komentet e para po arrin, edhe ato pozitive, po ka dhe vëreqe dhe sugjerime për përmirësim të së njëjtës. Pse ne mos të zhvillojmë një mënyrë këtill të bërit reforma? Pse ne mos t'i bëjmë thirrje, apel, pse mos të gjithë personave të interesuar, pse mos të organizojmë tryezat rrumbullakta, pse mos të shikojmë se cilet kanë qenë praktikat e mira nga e kaluara, e cilet janë përvojët e hidhura e jo produktive, me ma pak rezultate që i kemi hasur në të kaluaren. Edhe hajde t'i rishikojmë, hajde t'i revidojmë. A është e vërtet se nxënësit kanë qenë të ngarkuar me shumë orë brenda ditës? Besoj se të gjithë pajtojmë. Prandaj, tash ne po kërkojmë, si propozim që 4 orë maksimum të ketë nxënësi klasës së parë, që është i moshës 5 ose 6 vjeçare, të ketë 4 orë në dite dhe orat të mos zgjas më shumë se 55 minuta dhe në kuadrë të këti 55 minutëshit të ketë 15 minuta për pushim, dhe ai pushim do t'jepet nga mësimdhënësi kur ai do të vlerësoj se koncentrimi nxënësve ka rënë. Ai mund të jepë në fillim të orës, mund të jepë kur do brenda orës. Gjithashtu nxënësit do të kenë një pushim edhe jashtë objektit të mbyllur shkollor. Gjithashtu, a jemi të konstatimit se nxënësit e klasës parë kanë qenë të ngarkuara me shumë lëndë mësimore? Unë besoj se të gjithë do të jemi të konstatimit. Prandaj është reduktuar edhe numri i lëndëve mësimore. Pra, nxënësit e klasës parë, që është propozim edhe që do të jetë edhe është pjesë e debatit publik,
do të kenë 6 lëndë. Do të kenë gjuhën amtare, gjuhën angleze, do të kenë matematikë, do të kenë arsim fizik dhe shëndetësor, ndërsa 2 lëndët bota rrethnesh. 2 lëndët shkencat natyrore dhe shoqëria do të integrohen në një lëndë bota rrethnesh dhe arti figurativ dhe muzikor do të integrohen në një lëndë të quajtur art. Po gjithashtu, angazhimet e nxënësit klasës part përfundojnë në shkollë. Mos të ngarkohet me detyra shtëpie të shumta. Mirë po ai do të ketë ushtrime dhe ato ushtrime brenda orës mësimit nën praninë e mësimdhënësit. Që të ketë kohë të mjaftueshme për të lozur nxënësi klasës parë, mos ta bombardojmë me testime e me ngarkesa të shumta. Gjithashtu është tetë e nevojshme për ta potencuar. Mos jetë libri vetëm informacioni, burim i vetëm i informacionit. Gjithashtu mësimdhënësi të jetë kreativ, ai vetë vlerësoj brenda një vitit shkollor se cilën temë do ta trajtoj me nxënësin. Po gjithashtu mësimdhënësit ka për obligim që të mbaj portfolio për çdo nxënës dhe të përgatis raporte për progresin e çdo nxënësi. Unë besoj se kënaqësia e mësimdhënësit gjatë ushtrimit të profesionit të tij është vendimtare për të nxjerrë gjenerata të suksesshme. Prandaj, me këtë set, me këtë pako të ndryshimeve, po tentojmë që t'ja kthejmë dinjitetin edhe profesionit të mësimdhënësit në shoqëri. Po, qartë jemi, ju keni ideja të mrekullueshme, po sa janë të realizueshme? Po janë pjesë e debatit. Janë pjesë e debatit, se sigurisht panelistët tu që i kam do të dëshirojnë të diskutojmë pikërisht për këtë pjesë. Zoti Xhezairi, si ju dëshironi të shihni një shkollë fillore? A janë këto parametrat realizueshme që i tha zëvendës ministri? A mundemi ne ti paramendojmë në përshkollat tona që tani do shta diku një mrojnë 38, diku 20 fëmi, të mbajmë 55 minuta orë mësimi, me këtë kuadër mësimor që e kemi, e këshumeran, e këshumeran. Më dhanë, sa korespondon realiteti me ligjet? Para se të përgjigjem në pyetjen që ju parashtroni, desha të inkuadrohem që mos dalim prej këtij debati me bindjen se të gjitha reformat, të cilat janë bërë nga viti 2000, janë reforma të dështuara. Sistemi arsimor këtu tek ne që e shoqërojnë probleme nga më të ndryshmet, po ashtu e shoqërojnë edhe në vende tjera, edhe në shtetet tjera më të zhvilluara se sa ne, po bëjnë përpjekje që gjithnjë e më tepër programet mësimore, shkollat, vendet ku mësojnë nxënësit të jenë sa më afër nxënësit, me vetmin qëllim që ata të përgatiten, të jenë më të përgatitur për zgjidhjen e problemeve më komplekse që do i shoqërojnë ata. Unë po ju përmendi se në vitin 2002, shumë shkolla në Republikën e Maqedonisë kanë qenë të përfshira në inkluzionin e fëmijëve me nevojat veçanta. Pastaj nuk kemi planet rezervë. Drafti nacional 2005-2015, koncepti i arsimit fillor 9-vjeçar, preventiv ndaj sjelljes së dhunshme në shkolla, lojra për zgjidhjen e konflikteve, integrimi i edukimit ekologjik në sistemin arsimor, programet e reja, programet e inovuara, mënyra se si bëhet planifikimi i planifikimeve afat gjata, afat mesme dhe afat shkurta që burojnë nga programet mësimore e që janë dokumente shumë të rëndësishme që e shoqërojnë arsimtarin gjatë realizimit të gjitha kërkesave programore. Të gjitha këto reforma që janë bërë kanë ndikuar në cilësinë e mësimdhënjes respektivisht mësimdhënjes. Tani shumë pak shkolla mund gjeni këtu në Republikën e Maqedonisë. Pra sa kam një uri, ju lutem vetëm pak sa të përfundoj mendimin, arsimtari më gjatë realizimit të një përmbajtje mësimore, një njësie mësimore, nuk paraqitet në klasë vetëm në cilësinë e informatorit, po ai ka edhe cilësitë të tjera, cilësinë e modelusit, hartusit, vlerësusit, inovusit, koordinusit, shoqërusit, artistit e kështu me radhë. Ne kemi arsimtar shkëlqyshëm, të cilët realizojnë me shumë përgjësi të gjitha kërkesat programore që janë. Ndonë se ka edhe një grup tjetër për shkak moshës, për shkak natyrave tjera, që mund të shoqërojnë individin që nuk arrin të jenë konform kërkesave programore të cilët parashihen.
Sa i përket licencimit të arsimtarve, zoti Dardishta që përmendi më parë, unë jam i thari teorisë që shkollat filore dhe shkollat e mesme janë ushtrimore për studentët. Letëritet intensifikimi i bashkëpunimit në kuadër të shkollave filore me universitetet e ekzistuese në Maqedoni, e veçanërisht me drejtimet që kanë të bëjnë me mësuesit e arshëm. Në qoftë se do kishte një kompatibilitet ndërmjet programeve studimore, apo që ndryshe këto profesorët universitari quajnë sillabuse, dhe programeve mësimore, dhe ky bashkëpunim do të intensifikohi me veprime konkrete, besoj se mësuesët e arshëm që do vinin, studentët e arshëm që do vinin të punonin në shkolla, veçmë do e kishin të njohur se çka duhet bëjnë. Se në njërën anë njohin kërkesat programore, programit mësimor, në anën tjetër shumë përmbajtja që janë të parapara në kërkesat programore, në fushat të caktuar, në temat të caktuar, në veprimtarit edukativo arsimore, do të zinin një vend të caktuar në programet studimore. Dhe kjo do ishte ndimesa më e madhe që mund t'i bënim ne në bashkëpunim me profesorët universitar, respektivisht me fakultetet përgjese. Sa i përket reformave që ju pyetët pak më parë. Gjithmonë ekziston diçka më e mirë. Gjithçka në jetë është relative, konstante është vetëm ndryshimi, edhe për çdo ditë ne ndryshojmë. Dhe duhet ndryshojmë në konotacion pozitiv. Në aspektin e planifikimit, jetës, cilësisë, akomodimit tonë shoqëri e kështu me radhë. Pse reformat? Në bazë të dokumentit që është në debat publik e për cilin diskutojmë tani, nga jo që kam konsultuar, parashihen reforma në aspektin e organizimit procesit edukativo arsimor për përmbajtjet për të cilat para prakisht foli zoti Ademi, në përmbajtjet ndryshime parashihen edhe në sferën e strukturës programore. Ato që i përmendi zoti. Mirë po, në mes rreshtash, nga dokumenti që ofrohet, që është në faqen zyrtare të Ministrisë Arsimit, kërkohet që të në një farë mënyrë të eliminohet sistemi lëndë mësimore e orë mësimore. Ku të vi në shprehje mësimi aktiv të mësuarit interaktiv? Ku të vi në shprehje mësimi problemor kërkimor? Ku të vi në shprehje mësimi hulumtues? Për të gjitha këto llojet mësimit, arsimtarët tonë kanë përcjellur seminare, sigurisht do duhet përsëri të organizohen edhe trajnime të tjera, sepse përsosja profesionale këto dy dekadat e fundit po na paraqitet se imperativ dhe domosdoshmërie patjetërsueshme për të ruajtur vendet tona të punës. Dhe ajo që është rëndësishme parashihet se për realizimin e mësimit nga lënda e arsimit fizik dhe shëndetësor, të ketë edhe një arsimtar tjetër profesional që ka të kryerë arsimin fizik dhe shëndetësor, që të ndihmoj arsimtarit klasor në realizimin e kërkesave programore të cilat dalin apo buren nga programi mësimor. Për nxënësit të cilat kanë nevoj për mbështetje të mësimit plotësues dhe shtues, parashihet po ashtu që të ketë edhe një mësues tjetër në kuadër të shkollës, i cili do i ndihmoj arsimtarit klasor për realizimin e këti modalitetit mësimit, me që për shumicën e punëtorve të arsimit mësusësët, është i njohur mësimi plotësues organizohet për një grup nxënësish, të cilët për arsye të caktuara nuk kanë arritur të përvetësojnë përmbajtje të caktuara mësimore. Dhe që të hetë të në hap me shokët me ato, organizohet edhe mësimi plotësues. Dhe mësimi shtues si modalitet didaktikë organizohet për atë kategori nxënësish të cilët me lehtësi përvetësojnë gjitha përmbajtjet programore, të gjitha njësit mësimore që parashihen në tema mësimore, apo në veprimtarit edukativo arsimore, dhe arsimtari konform zhvillimit psikofizik të tyre, motivimit të tyre, mundësive reale, parashe përmbajtje të cilat nuk janë të parapara në program për moshën përkase, përmbajtje pak më të rënda, po të cilat gjithmonë nxisin motivimin për të mësuar. Dhe këto, sa i përket sferës të organizimit procesit mësimor. Ajo që është e rëndësishme dhe që duhet të jep
akoma një frim, duhet të shikohet se sa këto programe, ky program në fakt i mësimori klasëve të para, lejon një fleksibilitet për ndërhyrje në ato vende kur nuk ka mundësi të realizohet. Çka duhet bëjnë arsimtarët? E tash, çështje për të diskutuar për gjitha këto që telegrafikisht u mundova të paraqes para jush. Ora mësimore duhet zgjat 55 minuta. 40 minuta do jenë aktivitete mësimore, 15 minuta arsimtari do i shoqëroj nxënësit në lojë, në aktivitete të lira të nxënësve. Unë kam frikën se cili do jetë pastaj motivi për të mbajtur nxënësit të përqendruar në aktivitetet të cilat parashihen në programin mësimor. Para se të sillet vendimi se ora duhet të jetë 55 minuta, është dashur që të matet me ndonjë instrument kur është koncentrimi më i madh i nxënësve dhe kur është përqendrimi më i madh i tyre gjatë procesit mësimor. Sepse në këtë mënyrë mund të krijojmë një diskontinuitet në kuadër të asaj që kërkohet prej nesh të realizojmë në për një orë mësimore. Ajo që e shoqëron këtë program mësimor është edhe janë përcaktuar qëllimet e veçanta për çdo përmbajtje mësimore. Jo qëllimet përgjithshme, po qëllimet e veçanta, përmes realizimit të këtyre qëllimeve të veçanta, duhet në fund që të arrihen edhe objektivat mësimor. Padyshim kjo nuk mund të jetë një program i përkryer. Kjo kërkon angazhimin e gjithë se cilit prej nesh pjesëmarrës aktiv dhe një intensifikim të bashkëpunimit edhe me prindrit, edhe me aktivet profesionale e kështu me radhë. Dhe figuron aty dikundi se në fillim të vitit shkollor, arsimtarët duhet të informojnë prindrit me planin dhe programin mësimor. Edhe më përpara, edhe derim tani, arsimtarët të cilët me seriozitet e marrin në shtator me të filluar viti shkollor, realizojnë mbledhje prindore dhe thonë se këtë vit do të mësojmë me këtë plan program, ky plan program gërthen këto lëndë fundiorve është ky, këto janë kërkesat për të realizu, dhe parashihet që dyherë brenda vitit, jo si që është bërë derim tani, notimin tremujorin e parë, notimin gjysëm vjetorin e parë, në tremujorin e dytë dhe në fund vitit. Parashihet që të arriturat e nxënësve të realizohen në dyherë, një në gjysëm vjetorin e parë dhe një në fund vitit, a sa i përket portfoljeve të nxënësve, edhe sot e kësaj dite, në çdo shkollë, çdo nxënës prej klasës parë deri në klasë tretë ka portfolje. Jepni shumë të dhëna për të kaluarën dhe për ligjin, sigurisht se si do duhet të funksionoj. Megjithatë, zoti Ziberi, ju vini nga si profesor universitar, e ceka që në fillim se jeni në keni doktoruar në shkencat e nanoteknologjisë. Por, po ju pyes nga ky këndvështrimi tjetër universitetet tona në përgjithësi, fakultetet e mësuesisë, sa prodhojnë kuadro cilësore që të mund të mbështesin reforma të këtilla, që ato në një farë mënyre të jenë të logjikshëm në mënyrën e perceptimit të orës mësimore, të dinë se kur duhet t'ju japin mësim fëmijëve, kur është kulminacioni apo pjesa, le të themi, pasive e fëmijës që duhet të ketë pushim dhe pastaj prapë të kyçet në proces edukativar si morë. Do me thonë, sa kemi ne kuadro, sepse rallëherë flitet për cilësin në për universitetet tona. Çfarë kuadro shprodhojmë dhe a mund presim dhe qka? Pa. Është e vërtet, do me thonë, që duhet koordinim më i madh nërmjet sistemeve të ndryshme të arsimit, duke filluar nga parashkollori, fillori, mesme dhe universitar, dhe këtu gjithashtuneve kemi ngecje për fatë keqë për momentin. Është një rrëth vicios, një rrëth i mbëllur, matematikanë dhe të i thonë një integral i mbëllur, që përfaqe e mbëllur, që nëse për shumë nuk e kuadrët, nuk jënë kuadrët mira në universitet, ato kuadrët nëse nuk do të jënë të gashme të realizojnë ato reformat në arsimin para shkollor, filor dhe të mesëm, që gjërat më të vërtet janë të lidhur. Unë duhet dalë njërën fillimisht të kë kuadrët që flasim neve dheri tani. Kuadri jonë duhet me theksuar se dheri tani neve vetëm akuzojmë programe, plan programe, reforma e të gjitha.
duhet investuar shumë në përgatitjen e kuadrit. Kuadri jonë akoma punon në stilin e memorizimit të dhënave dhe në dhënjën e këtij memorizimi tek nxënësit. Prap programet e reja studimore, reformat e reja do bazohen në ato që kemi kreativitet. Epo, për këtë kreativitet duhet të përgatitet. Për shembull, sistemi i Cambridge-it kishte një mangësi bazë, për mendimin tim, nuk kishte libra të posaçëm për mësimdhënësit që do t'i udhëzonte se si do ta realizojnë atë orë kreative. Sistemet angloamerikane i kanë këta lloje të librave, por i kanë edhe libra të veçanta. Për shembull, ta zonte Kolegji Wilson mësojnë me librat amerikane kanadese. Veç është Teacher's Book, libri i mësuesit, veç janë librat e nxënësve. Dhe aty ka e plot udhëzime si ta realizosh orën edhe me komponente të tjera mbështetëse. Kjo për shembull ishte ajo çka mungonte më shumë tek sistemi i Cambridge-it, prandaj edhe dështoj. Po megjithatë, nuk mund të shkruhet gjithçka në libër. Prandaj duhet kreativitet i mësimdhënësve. E këta mësimdhënës kreativ duhet përgatitet në universitet. A përgatitet në universitet? Një lond bazë që e kanë prej vitit parë shkencat e natyrës. Në fakultetet pedagogjike, të paktën në Universitetin e Tetovës ku jam unë, nuk kanë të drejtimet klasore lond shkencat e natyrës. Pra, ta zonë një lond, ku do të një muaj, dy muaj dhe në banim fizik, një muaj, dy muaj kimi, një muaj, dy muaj biologi. Dhe këti nuk do hymë neve në gjëra të thella të fizikës, kimisë dhe biologjisë, pa thjesht dukuri i fenomene natyrore. Dhe ndesh është i pastaj nese kur shkon në shkollë fillore fëmiu, se unë i kam fëmit të klase 4, 6, a i 8. Dhe prej fillimi e kanë ndjekur sistemin arsimor fillor këtu në Republikën e Maqedonisë, edhe para shkollorit. Dhe kam krahasuar me sistemin Gjerman, sepse një pjesë e fëmive në kanë shkuar në sistemin para shkollor Gjerman. Mungon kreativiteti i profesorëve. Pse një profesori për shpjeguar elektricitetin klasë parë dhe dytë nuk i kujtohet ta fërkoj këtu pak si relapsin në ngjesit copën e letrës, ja ku është elektriciteti, u kap copa e letrës. Po mos duhen mjete rrethanore, laboratore të veçanta për këtë pjesë. Ose një balon ta marrësh ta fërkosh për fanellë dhe ta ngjesësh për muri. Neve disa herë i kemi marrur nxënësit të laboratorit të fizikës së përgjithshme në Universitet të Tetovës. E dini sa të fascinuar janë nxënësit kur i shohën mjetet e thjeshta? Një bateri, një copë qelçi dhe e krijoi Ylberin. Ajo i ngelet fëmijëve dhe sot e kësaj dite me shkuat klasë të pyesit do i mbajnë mend sepse Ylberi ju krijoi fëmijët në fytyrë. Filluan gjithë të bërtasin ja ku e gjetëm Ylberin. Pra janë gjëra me shumë eksperimente në shkollë fillore mund të kryen nga arsimtarët me mjete rrethanore, nuk ju duan fare. Bateri 1.5 volt kemi çdo kundit. Pra, gjethe e gjëra të biologjisë bimore, shtazore, po veçanërisht bimore, sepse ata janë të vegjël akoma për mësuar për pjesën shtazore, i ke të gjitha. Një pjesë e mirë e shkollave kanobore. Fëmijët dalin nëpër obor, çetisin të mbledhin nga një gjethe, të shohin nga një copë druri të njom dhe të thare, të kalbur, të shpjegojnë atë procesin e transformimit kimik dhe fizik të materies. U sqaruan këta gjëra. Po këto profesor, këto kuadrë neve nuk i përgatisim as në universitet. Dhe për shembull ja, do bëhen reforma prap shkencat e natyrës është. Kur do ta mbaj atë lëndë? Ta zon. Ja, një nga këta lëndët baz. Neve kemi akoma problemin e trajnimit të mësimdhënësve për shkencat e natyrës. Për shembull, kjo është një komponente ku duhet patjetër të ketë kujdes Ministria e Arsimit edhe institucionet relevante që merren me këtë pjesë, që të organizojnë një trajnim intensiv. Nuk mjafton me një fundjavë 2-3 ditë. Nuk mjafton. Duhet pak një trajnim, për shembull, ata janë prej 10 qershorit deri në fillim të korrikut kur arsimtarët dalin në pushim, nuk kanë kush e di se çfarë lloj angazhimi. Një javë të fusish një trajnim intenziv shkencat e natyrës, besoj se një pjesë të mirë të mësuesve të ciklit klasor i përgatitën për shkencat e natyrës, neve këto nuk e bëjmë. Me teknologjitë moderne, kemi sot lloj-lloj informacioni mbështetës me video, me webfaqe të profesionalizuara që i japin, domethënë, eksperimente të ndryshme i demonstrojnë. Në rregull, vërtet nuk kam unë mjete aty për të demonstruar. Po mundet një simulim, një video incizim, ta lëshoj atje dhe ta shpjegoj e profesorit. Po kjo kërkon një përgatitje para prakat profesorit të shtëpia. Nuk e bëjmë këtë pjesë. Po. Internet kemi, s'kemi, çdo njëri ka sot internet. Harron atë pjesë, laptopa kishte çdo profesor, edhe u prishën laptopat, edhe profesorat një pjesë akoma nuk i mësuan të ndezin si duhet ato laptopat, kur vjen fëmiu jem në shtëpi dhe thotë,
Babi thot mësuesi si deshën 15 minuta ta ndezë laptopin. Çka do them unë tani? Dhe një element tjetër që nuk e bisedojmë këtu është ai trekon që magjik që flasin gjatë gjithë kohës. Involvimi i prindërve. Këtë element neve nuk e diskutojmë aq sa duhet dhe nuk i përfshijmë edhe ata aq sa duhet, ndoshta është edhe neglizenca e vetë prindërve për t'u përfshirë. Në fakt, sepse kur vjen një prind, shtypjen Cambridge ishte edhe një riarsimim edhe për prindërit. Në të shumë të rasteve. Një sfid, do me thonë, se shkonin në zonë fëmit të këte prindi, ke baba, ke nana dhe e pyesin, qarë është kjo? Si shpjegot kjo? Allo e prindi nga dale me ndojë, se zdinte vetë si të shpjegoje, po tani ata prind që janë pak më hulumtuës, do marri vetë dhe shofi në internet ose në mjetët shtejes, librat shtejes, materialet shtejes, do shofi se si mund t'ja shpjegoj fëmiut, nëse vërtet është i interesuar që fëmiut i mësoje këta. Pra janë shumë elemente, nuk është se vetëm reforma vetë. Dhe të kthehemi te kjo, për fat keq do të thonë, unë do kapëm të pak të ligjiria është i lartë që propozohet tani, për shembull, shumë pak aty ka gjëra ose gati sa as pak për fakultetet pedagogjike. Pra duhet me u vëmë pak kontrol se cilët student do regjistrohen në fakultetet pedagogjike. Jo çdo njëri mund të regjistrohet në ato fakultete pedagogjike. Dhe puna e akademisë, do të thonë që ishte pedagogjike, janë elemente që nuk duhet të hudhen si tërsi, po duhet të shifën, ndoshta të modifikohen pak, të kushteve, rrethanave që kemi, të involvohen edhe partnerët tjerë, si t'i bëjmë më të mirë. Po duhet një mekanizëm i kontrollit dhe i përzgjedhjes së kuadrit i cili do të shkojë në mësuesi. Në të gjithë vendet e botës, mësuesiat janë programe, fakultete, studime të veçanta. Nuk ke aty prej shkencëtari, unë të kyçëm dhe të bëmë mësimdhënës shkollë fillore. Pranoj. Zoti Dardishta, ju përveç që jeni kryetari Lashit, jeni kyçur direkte në sistem, jeni në komunë Çajirit, përfaqësoni departamentin e arsimit, vini nga një komunë e cila, le të themi, në Evropë është më e madhja me popullsi e banuar. Dhe kjo nënkupton që edhe fëmijë ka shumë. Dhe tani më intereson këto konceptet e reja për reformimin e arsimit, si i parashikoni ju, ti realizoni në praktik. Po, thash që jeni drejt për së drejti i kyçur në sistem, keni qenë dhe sërish jeni i kyçur në sistem. Pavarësisht a jeni pjesë e grupave punuese apo jo, ju vazhdimisht po bëni rolin e zhurmusit se nuk jeni të kënaqur me gjithë këtë situatë të krijuar, por nuk i arrini qëllimit. Mënyrat se si ju dëshironi të reformoni, le të themi arsimin fillor, karshi mënyrave se si i vendos Ministria Arsimit dhe Shkencës, kanë një diferencë, apo? Po, ne vazhdimisht kemi dhënë mënyra se si duhet, por nuk në kanë dëgjuar. Ministria Arsimit nuk kanë dëgjuar për atë. Këtë që unë mendoj se në këtë emision, vetëm prej debatuar dhe diretarë që debatuar, vetëm prej fjalëve tyre të fillojtë, me ratë të debatoj, me sigurin në këtë emision së do të mund të debatoj gjithë atëve që i parashtrun këto kolegët, mirë, po ato duhet të analizohet aje pjesa e kaluar që të vishë dire të ardhë. Një nëse analizojmë pjesën e kaluar, që themi se Ministri Arsimit është një piramid. Udhësia Ministrisë të Arsimit është majtë piramidës. Kretë në dërë e ka me shkolla, me gjitha e ka Ministri Arsimit. Këtu që Ministri Arsimit duhet banë, ka edhe regulore, ka edhe ligjin, edhe në ligjin, shembull vetëm arsimit fillor ti ta marrësh, ka shumë kapitull, ta për çdo kapitull ne të fillojmë plasën, nuk do të kemi kohë se shumë mangësi ka, shumë janë grumbulluar ata me vite edhe nuk janë zgjidhur. Edhe tash secila është në vetë. Jeni pjesë e departamentit të arsimit, nuk e luan një përgjegjësi edhe ju. Nuk e ka luajtur atë rolin që duhet ta luajë Ministri i Arsimit për çdo gjë që ka pas ndonjë mangësi, ndonjë problem, vetëm një nisues të ka pas, gjithmonë inspektorat. Vetëm inspektorat. A harrojmë se Ministri i Arsimit e ka të rolin kryesor se Byra e Zhvillimit e ka program. Prej programeve. Dhe në çdo kapitull të ligjit, çdo kohë për rregullore për gjitha ato problemet kur ta marrim me fëmijët me nevojat posaçme, me numrin e paraleleve, me këto programe çka janë tash, kushtet, paralelet e kombinuara, çdo kohë në ligj shkruan ministri vendos. Pse?
është, më thonë, ministri për çdo veprimtari ai rregullore të veçantë. Sa e keni ngritur zërin dhe si lash. Gjithë ato kanë dështuar deri më tash. Që ta keni në fokus nxënësin, siç u thanë fillim. Sa e keni pasion kërkesat e juaja në fokus nxënësin dhe kushtet për t'ia plotësuar nxënësit. Unë dështa ne vetëm pjesën sepse greva që i keni bërë, protesta që i keni bërë, vetëm me një akontim të vogël të xhepit apo tapacir të xhepit me një akontim 0.5 3% 1% ku e di sa dhe ju në protesta keni heshtur, lëshës kemi po protesta se kemi po andre, jeni pjesë se jeni antar të sindikatës po jo simi pjesë ato janë dhe sindikata në momentin që thotë se nesër protestohet dhe nuk mësohet dhe gjithë nxënësit unë kam dhënë nuk mbajnë sim në një prononcim pak më herët kam kërkuar që rroga e mësimdhënësve të rritet. Bile në një moment kam kërkuar rrugë më simpëzënëse të jetë me një administrator, dhe të jetë me një këshiltar që është në për institucione, në për ministri. Dhe të këshiltar i larë që ka rrëth 40.000 dinar rrugën. Të ardhën atë këtë. Aja është stimulimi nëmër një. Mje po, jo, vetëm pak, dhe të vinë kushtet atje. Kushtet tjetër është kolegu profesori e Ceku. Fakultetin pedagogik, fakultet pedagogik, ndoshta, ta shpesim në shkojnë nëzënësit me sukses më të do. Kemi në shumë fakultet e kemi, kemi universitet e kemi shkojnë, shkojnë ato më të do. Në fakultet pedagogjike duhet caktojnë provim pranus, shkojnë studentat më të mirë, dhe kure ki stimulimin të ardhën atë i ki, i ki edhe fakultet kushtet, atje do të shkojnë studentat më të mirë. Edhe ata studentat do të janë kreativ që të profesori, do të këtë kushte më të mirë nesër, sa i e din se do të shkon në arsim fillor. Jo për shemë të shkon studenti e kryin fakultetin pedagogik. Edhe gjitha provimet, i ka marë si i ka marë, i ka marë për të punësu në administrat shtetërore. E kryin, nuk mund në administrat e shkon botë mësus. Apo i cikla edhe ku është rezultatit. Për atë arsye, ne duhet mërë, nuk e them atë vetëm, bëj kritikë në dikun. Po, a është realitet, mësim dhënë si duhet paguat, më duhet kërkuat, duhet kemi këshiltar pedagogik, duhet për cilët, sepse, jo rastisht, unë e them me një segment, para 10 ditë një debat, kështu në televizionin e Kosovës, ishte Ministri Arsimit Kosovës, tem boshte, e kishte ministri, vetëm ministri ishte, mësarë, tem boshte e kishte, cilat kushte duhet t'i plëtsar drejtori i shkollës. Të ke krejt drejtora duhet t'i ndryshu me kushtet, sepse nuk kemi realitet dhe të të pëshifet qëtë herë aty. Edhe tash, neve, faktikisht, neve në shkolla që tha ministri jo në arsimi, tha, ne nuk mund të ndërhyjm, ne mund ndërtim, bojmë kriterë prej ministrisë regullore për pranimin e mësimdhënësve, sepse ne aty kush do të pranojë. A keni bërë listë me kërkesat e juaja zoti Dardhishta? Shumë debate keni bërë. Shumë kërkesa, shumë takime me gjithë të takuar. A keni bërë listë? A keni dorëzuar diçka në letër? Kjo ministri, fjala e thonë dhe fjala e shkruar në letër kanë fjalë edhe të shkruara në letra i kanë edhe ministrat e kaluam, edhe ministri kushte Abdulhasim Ademi, sidomos me të kemi pas bashkë. Për këtë reformë zoti. Jo, për këtë reformë ne nuk është hap ende debat. Publik, ja, s'mundet debatit jetë kusht të dërgon shkresa atje, vërejtjet edhe t'i gjujnë shport ato vërejtjet, dhe nuk mund debat, sepse ne, ata njerës pjesëmarës janë në atë debat, aty nuk është shëqëria civile. Unë ka marë pjesë këtë isha pak debat qeveria kalumë që kërët 2016-2020, faktikisht më largun se i kërkoha kushtet për mësim dhënës, nuk kërkoj te për shqiptarë, se ju e thasë se endë s'kam rria atje ku thatë për qajirin. Por, ne duhet këto pa tjetër të kërkujbat. Veçant është aje kushtet, veçant është aje reforma që me ndonë klasë. Duhet të gjendit një formë, një presioni, zoti Dardhishta, për të arrit qëlimin. Ashtu si që keni arritur qëlimin për të ngritur 1% jetë vogël të rogave. Kjo që bëhet, kjo është presioni jonë. Për mes grevës keni arritur. Ne para 10 viteve kemi kërku zvoglinë në program. Frekës se ka fillu 2005-2015 strategia. Në debate kemi pas për tekste shkollore. Ne krejtë kemi dhe zvoglinë e numërën në zanëzës. Kjo në kujton, po të default të ju e një përshi në këtë proces të reformëve. Përkesat e juaj janë përshi. Jo, kanë kalu, ne atër arritëm edhe bëm regulorit, bëni ministri për depolitizim në arsimit atër. A i të dërovë ishtë në krejtë ambasadorat të ujket, e bom, mirë po nuk u zbatua jo. Tash, sepse të vjenë, mirë po tash, ne, edhe këto reforma tash që po fillojnë, klasë parë, ne nuk imi të knaqët, sepse në fillim duhet të bëtë ndryshimi i ligjit. Shumë nene në ligjit në arsimit fillor duhet ndryshimi.
prej këtyre paralelet veçanta me nxënës me nevojat të posaçme duhet ndryshon. Pastaj kemi edhe për zvoglimin e numrit të nxënësve. Mirë po, reforme e këtill që parashtruat kërkon shumë kushte. Nuk mund të se përmendën pak më parë, ti në çdo kontin, nëse ke një klasë, klasën e parë, ti duhet ta kesh këndin e veçantë atje, të kesh kompjuter, të kesh lëndë, të kesh si të bëhet ai aty tash, kur ne për momentin në Çajir, që thot, ne në disa shkolla të Çajirit, klasat e para nuk i kemi në shkollë. Ne ja kemi uzurpu hapësirën kopshtit të fëmijëve të çertë. Pse nuk ka vend. Edhe dështimi më i madh ka qenë, apo më duket se edhe po fillon, tash me klasën e parë, që po thirret arsimi 9 vjeçar. Ky program i klasës së parë, të mirëmi të jemi ne realist, nëse edhe pedagog është në të pasur direkt në këtë proces edukativ arsimor. Klasa e parë ishte klasa 0. Klasa 0 që e thënë debatuesit këtu, u hap në shkolla fillore, për me mbusha zbrastiren e kopshtit të fëmijëve të çertë. Pse s'kishte të çertë, edhe e bëm klasën 0. Për një herë, pas një viti dy, atë e vëm klasë pa. Që është në kundërshtim me programet në rajon që kemi. E kemi në Kosovë, Shqipëri. Të ne nxënësi nëse e kryjmë klasën e parë, shkojnë klasën e ditë, ai s'mund të rregjisorë klasën e ditë në Kosovë. Sa betari atë e klasë parë pësot. Vetëm të ne mësot në klasën e dytë. Për atë arsye, kjo klasa e parë është, por pse nuk u mendu edhe një ide tjetër që të kemi edhe një arsim parashkollor me fëmijë të moshës 5-6 vjeçore, edhe të hapim çerdhe në çdo kohë. Edhe i detyrojmë, nëse jo çerdhe kopsht fëmijëve për fëmijët moshës prej 9 muaj deri në 4 vite, nuk do të ketë në fshat, po të ketë parashkollor të hapim fëmijët e moshës 5 vjeçore dhe 6 vjeçore. Ato t'i hapin dhe ato t'i kemi pregaditur për arsim fillor 8 vjeçar. Edhe t'jemi me bashkë. Mundet edhe 9 vjeçar, si kur e ka programin Republika e Kosovës. Këtu që ne kemi edhe te programe dhe të jetë vërejtja, edhe dhe të jetë vërejtja pra të kushtet. Valë, kjo qeveri, në dim qershora kurët, Ministri Arsimit. Pse Ministri Arsimit në bugjet, vitit 2018, pse nuk e caktoj të ndërtojnë një 4 shkolla në komunën e Çajirit. 4 shkolla në Çajir, shkollën Ismail Qemali e kënë 1450 nxënës. Nuk ka i çdo vjet, nuk ka ne ja uzurpojmë çertët, a për çertët shumë kërkesa kemi, se s'kemi, që thatë ju edhe në Shkupi kemi, në Çajir kemi 2 çertët me 8 objekte. Nuk i kemi, atë është debatu, ministri s'pe debatu, këto është debatu, ministri në debatë e ministri arsimit kam bëtë, kam marë pjesë edhe në bashkinëve qeverisës lokale. Para 7-8 vite, propozimi është dhënë për 17 nxënës paralele dhe 25. Asë njëherë nuk është zbatu. Faktikisht, jo si lidhë arsimtare, për dhe si institucion, kemi propozimi, asë njëherë nuk është realizu. Edhe tash, unë jam shumë pse, nuk është vetëm pse ne s'marim pjesë, ne nuk kemi partner faktisht të kaftu kërkush, diri tash. Vetëm i shoqat nemi, jo pëse ne s'marim pjesë, se ne kërkush, nuk kërkujmë ne vetëm pëse të marim pjesë, po kërkujmë timi bashkë për të regullojmë atë tash, programet jenë me të vërtet në nivel, ne jemi shumë të gëzuar në atë aspekt se po zvogllohet numri orëve. Po, si mund ne të pranojmë tash, këtë vitë startujmë me klasën e parë, 2018. Kur do të vjen klasa e 9 në pjesë të startoj, kur çdo ditë i kanë nga 7 orë, nuk kanë as për orë plotësuese, as orë shtuese, dëshmi dënu drejtorat, nuk e marrin orën plotësuese në shtuese veç e regjistrojnë. Aktivitetet lira, kori, orkestri, 6 orë, aktivitetet fizike, shkojnë gjutë kurset, ku ka koha në zonë? Ne, kam kërkuar, ne duhet kërkojmë klasa e parë edhe klasa e 6 për një herë të fillojnë 2018. Ndoshta, nuk do të mund të gjitha ti përfshim edhe në klasë 6, dhe zvuglohet program, po një, ku të përmbillim këte, të ndalimi pasit kryet kjo reformë 2025, të ndalimi njerë të bëjmë analizë, dhe pas disa vite të fillojmë, ndoshta dhe të vinë edhe reforma tjera, pak më të mira. Mirë, po, një urgent nuk mund të lejojmë klasë e 7, e 8, e 8, çdo ditë nga 7 orë, nga 8, si në fabrikë. Kam, jo, për atë tash unë jam shumë qeshje tash unë s'po mundem edhe të të radhës, përshkak se unë jam çdo ditë në bazë dhe jam në mësimdhënës. Mirë, po, them problem, maj problemi shumë i madh është qembull Çajiri, është edhe Kumanova në qytet shkollat Bera. Prandaj e potencoj edhe një herë. Mos 26 korriku, mos them 6 Kastrioti Skënderbeu apo 22 Nandorin Hasanbek. Vetë vërtet janë
Jeni pjesë e sistemit, se, jeni këshilltar, pra, jeni në pjesë, komunën e Çajirit. Jemi pjesë, por nuk kalonë, këtë pëse pjesë e sistemit, do herë kemi që vetëm edhe një deshta, se me profesorin deshta të lidhëm. Në shkollë, në qytet, shkolla, kongresi masin nuk ka salë sporti, s'ka të fizikulturës, ku të të mbojnë klasa e parë vitin e arshëmët. Një minutë, para... Neve duhet nisemi nga ajo dhe me thonë që të kërkojmë përgjësi edhe këve të vetja. Mos kritikojmë gjëherë vëtëm tjerët me pa dhe edhe vetë të bëjmë dhemi vetë kritikë. Për shembull, çështën kadrovike, çështën e caktimit të drejtorëve të kuadrit mësimor, ka rregulla dhe ka kritere se si duhet të zgjidhen ata. I ka komuna, nuk i ka ministria. Ju jeni përgjegjës për arsimin në komunën e Çajrit. Mënyra se si pastaj drejtori menaxhon shkollën është shumë e rëndësishme. Sepse unë mund, se kam problem fare të lavdroj publikisht drejtorin e shkollës Kirili Satki, unë Satki Ismaili më duket do ta ketë drejtorin mbi emrin, që njeriu jo, do të them që me të vërtet ka realizuar kushte për mbajtjen e mësimit me videoprojektor, me tabela smart boards që u thon, ka krijuar një dhomë me 4-5 kompjutera ku mësimdhënësit ditarën elektronik do ta mbajnë aty, mos kanë nevojë shlodhen ke shtëpia me internet e me gjitha thmirat. Çdo vit shtrojnë nga një teren fushë, çdo vit e lyen shkollën me të njëjtat fonde që i kanë edhe shkolla tjera. Pra këtu çështja kadrovike duhet komuna vetë ketë kujdes që t'i vend me të vërtet njerëzit kreativ dhe punëtor. Unë i morë disa shënime nga jo që ka u tha dhe unë jam plëtsisht i vendishëm se ne edhe sikur po t'i zgjidhim këto probleme, sfida të cilat sot po i parashtrojmë, me siguri se do të ketë probleme dhe sfida shumë të tjera në sferën e arsimit dhe shkencës. Po shpjegoj kur debatohet hapur, po i them pak sa ku jemi dhe çfarë duhet. Sigurisht se është mirë, deshta diçka të theksoj tek profilet arsimore, tek drejtimi, fakulteti pedagogjik. Pra, ne si Ministri Arsimit dhe Shkencës kemi propozu dhe propozimi ju në ka kalu në qeveri për të stimuluar nëzënësit e talentuar, nëzënësit të cilët kanë sukses gjatë arsimimit mesëm me mbështetje financiare prej 6.000 denarve dhe si risi prej vitit parë, vetëm ata nëzënësit e talentuar të përcaktohen për fakultetin pedagogjik për drejtimet e mësuesisë. E kemi partë nevojshmë se duhet të reagohet, mos shkojnë nëzënsit e mirë në për drejtimet tjera, mjekësi, arkitektur, juridik, ekonomik, e kështu me ratë, po e kemi partë si një farë forme e stimulimit, motivimit, për momentin se qka mund të reagohet që nga viti arshëm pra akademik të përmirësojmë gjendjen. Profesore e tha, në ndërhyrje në përzgjede nuk është kompetenci Ministrisë Arsimit dhe Shkencës dhe këtë e tham edhe maherët, sa i përket reformave në arsimin fillor, vetëm si propozim para opinionit e shpalosur, tryezat rëmbullakta, debat publik, për të njëjtat, sigurisht se do të organizohen. Unë pres dhe me siguri se do të ketë ide mjaft mira nga mësimdhënësit, të cilët do të pasurojnë atë verzionin final të këti propozimi për reformën në klasën e parë 2 dhe 3. Jam plotësisht i vendishëm, sa do që tjetë një reformë tingëlloj bukur, sa do që zgjidhjet mira të përmbaja jo, në që ose bashkarish nuk mbledhen forcët, nuk bashkëpunojmë për implementimin e saj, do dështoj. Aja reforma është destinu me për të dështu fazëm ma e ndërlikume, pra është vetë një implementimi. Ato dilemat të cilët i theksoj edhe Zoti Gjezairi, pajtoj me të njëtët, lidhur me reforma. Edhe unë kam vetë personalisht në dilema lidhur me të njëtën. Po presim që gjatë debatit publik të shtrojmë argumentet në tavolin, më njërë që gjemë zide matë mjera. Se për këtë investimeve kapitale, është fakt se kemi probleme. Kemi pas dhe vazhdojmë të kemi probleme. Këtë s'mund të afshehim. Pra, ne kemi trashëgu infrastrukturë dvjetruare, jo funksionale. Po, a kemi bë edhe investime, a kemi bë hapa pozitiv në këtë drejtim? Po, duhet të pranojmë se kemi bë. Pra, 33 shkolla vetëm në
zonat shqiptare mbi 900 milion denar investime. Mjafton ta shikojmë Universitetin e Tetovës, mjafton ta shikojmë Fakultetin e Administratës Biznesit në Kumanov, objektin e fakultetit dhe studimeve dispersuara në Kërçov. Pra, janë shembuj pozitiv të cilët duhet të përsërisim tash të Universitetin Nën Tereza. Pra, që ta përmirësojmë infrastrukturën. Unë jam i njohur nga paraardhësi im, nga kryetari juaj i komunës, nga profesor dr. Visarganiu, se në të shkolla kongresi manastirit nuk ka salë sportive. Dhe po e rishikojmë, jo vetëm të kjo shkollë. Sot, vetëm ta përmendim një fakt. Sot nuk ka shkolle mesme në Tetov, vetëm këtë fjali. Do më thënë, nuk ka shkolle e mesme në Tetov që nuk ka salë sportive. Pra, jenë bë, a ka punë për të bëhe endë shumë? Sigurisht se po. Po besoj që bashkërisht, në qovë se nuk shkon diçka në aspekt implementimit reformave. Unë, zbashku me juve gjithë të tjerët, do të kritikoj me një reforme cila ka devijuar në implementim. Dhe të njëjtën sigurisht se nuk do të mbështes. Një fjali të fundit, se do ju mbetën bashkë, por jemi në cajtëno. Ora 10, koha para lajmëve. Mësimi është një veprimtarej shumë komplekse për nga përmbajtja, e ndërlikuar, po, me angazhim të gjithë palve të tanguara, besoj se mund të shënojmë suksese. Është vështirë nga shqetësimet që po paraqet këtu Zoti Dardhishta, vështirë mund të realizohet mësimi aktiv të mësuarit interaktiv në klasët ku kanë 20 nxënës. Të pak të nduhet të respektuar regulativa ligjore ku parashihet numri në zënësve në paralele tjetë për 24 dherin 34 në zënës. Vështirë është në qofë se nuk kanë kushte minimale për realizim të asaj që është mësim zënje. E tashë veçmë një ndërhirje, me sa kam njohuri unë, nuk ka pas vit zero, ka qenë viti para përgaditor që u ishte për fillim në klasë të parë. Të gjitha këto kënë qenë në vigilje të reformave që i kanë shoqëru procesin mësimor dhe besoj me angazhim të gjithë palve të interesuara duhet të shënohen rezultate, ndonë se kërkesa ime personale si bashkëpunëtor profesional është që Zoti Minister të ngrenë edhe njëherë çështjen për lejim të abetares mbarë kombëtare që edhe ajo të gjenë zbatim në shkollat tonë. Pa tjetër, ajo është diçka që do të flasim në debatet e ardhshme, sigurisht do të presim diçka, një sinjal pozitiv, pak të edhe nga mbledhja e përbashkët mes dy qeverive. Unë e them këto, nuk kam asnjë të dhënë zyrtare, të shpresojmë se do të dhe të besojmë që do ndodhe diçka një hap për para drejtësaj. Unë ju falenderoj shumë për pranin tuaj sante, me shprej se do të takohemi sërish, sepse kjo lëmi, si që thash në fillim, është shumë komplekse dhe ka shumë probleme. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët qihemi në argumentet e radhës. Natë në mirë dhe miru pafshim.